Një dit pas zyrtarizimit të ftesës që partia socialiste i bëri lësëis për koalicion parazgjedor, ambasadori bashkimit e Europiane, Tore Sekui, ka takuar në Selin Rose kreu në opozitës, Zotin Edi Rama. Pas takimit me dyrë të mbyllura dhe që zgjati për redh 20 minuta, ambasadori Sekui u shpre se situata parazgjedorë është drithëruese, ndërsa i pyetur se për qëfar kanë diskutuar, Sekui tha se kishin folur për shumë qështje, duke mos dhën detaje për natyre në tyre. General, the people, that, uh... Ska zgjetër e dhe a zgjetë të qudichme që unë të takoj lidrët politikë dhe të diskutoj për situatën politike në vend. Kjo është një gjë normali. Diskutova për shumë gjëra me diranë. Situata parazjedhore është elektrizuese. Largimi i lësejis nga qeveria për të bërë koalicion me partin socialiste ka njësur 2 ditë më parë, kur kreu i lësejis i lirmeta bëri një takim me kure Sali Berisha, takim kuj cili zgjati për redhë 20 minuta me dyër er të mbyllura. Lërgimi i LSI supranua edhe një dit më par nga Kryeministri Berisha në një konferencë me gazetarët.